Faza e rritjes së fëmijëve është një fazë e cila krijon bazament në personalitetin e tyre për të ardhmen, por sot rritja e fëmijëve shoqërohet me një sër problematika të ndryshme si bullizmi dhe përdorimi i pajisjeve virtuale, ku shpeshherë informacioni i marrë nga ana e tyre ndryn në personalitetin e fëmijëve. Psikologe Nertila Binishi ka theksuar se familia dhe komuniteti janë elementet të cilat mund të ndalojnë këto fenomene shoqërore. Nëse fillojmë të bëjmë një listim të problematikave të cilat ka kjo grup mosh, duke filluar që sapo kalojnë në klasën e 6 dhe deri sa janë maturant, do listojmë një sër problematikash që janë mjaft shqetësuese. Por nga ato çfarë kemi vënë re kohë të fundit, përdorimi i telefonit, i rrjetet social është më shqetësuese, sepse nga ai fillojnë dhe të gjitha problematikat e tjera shtesë. Informacioni i cili nuk është gjithmonë i qartë dhe nuk është gjithmonë që të çon në rrugën e drejtë. Rrjeti social që ju bën të jenë të lirshëm dhe shumë shpejt të aksesueshëm me njëri tjetrin. Gjithashtu kemi dhe bullizmin i cili ndodh që në rrit nga shkolla dhe vazhdon edhe komentohet dhe vazhdon si i till dhe në rrjetet sociale. Pra, është një trusni e madhe ndaj fëmijëve mes njëri tjetrit dhe janë shumë lehtë të aksesueshëm dhe nga persona të tjerë, të cilët mund të jenë ngacmues, mund të jenë që kërkojnë përfitime të ndryshme apo i kërcënojnë në forma nga më të ndryshme. Është nuk mund të themi që fëmijët duhet të përjashtohen totalisht nga rrjetet sociale. Është e pamundur kjo, dhe pse duhet? Por duhet të jenë në vëzhgimin më të madh të prindërve apo të personave të tjerë të familjes. Familja, bashkëpunim me komunitetin, me shkollën, nëse të gjithë ecim në të njëjtën linjë bashkë, është shumë kollaj që fëmijët të jenë të menaxhuar dhe të fillojmë të menaxhojmë sjelljet e tyre. Por nëse një nga hallkat nuk funksionon ashtu siç duhet, normalisht që bëhet më vështirë. Nëse ne prindi bën indiferentin, shoku i klasës bën indiferentin ndërkohë që shikon që shoqja apo shoku i tij ngacmohet nga dikush apo tallet nga dikush dhe nuk e referon rastin, referimi duket sikur është një fjalë e madhe, por ndërkohë që nëse ne flasim për problematikat tona dhe i drejtojmë aty ku duhet, normalisht çdo problem merr zgjidhje dhe është shumë e lehtë që të ndërhysh dhe ta parandalosh.